Mira gjoba të vendosura deri tani ndaj atyre që kanë shkelur rregullat e izolimit anulohen, ndërsa edhe drejtuesve të mjeteve u kthehen patentat e bllokuara. Kryeministri Edi Rama njoftoi planin e ri të masave, duke u treguar i prerë se nga java e ardhshme nuk do të ketë më asnjë tolerim për të pabindurit. Janë ekzekutuar deri tani 7107 gjoba përkëmësor dhe 1941 gjoba për drejtues automjeti, të cilat janë shoqëruar me pezullim të lejes drejtimit për 3 vjet dhe bllokim të automjetit. Ne sot kemi vendosur mos ekzekutimin e të gjitha këtyre gjobave dhe kthimin tek gjobiturit të gjitha patentave dhe të gjithë mjeteve të bllokuar. Le të kthehen si të gjithë tjerët në të njëjtin start. Ama kush nuk do të dojë të jetë njësh me interesin e popullit dhe të vendit, do ta paguaj me të gjitha pasojat tani më të rënda edhe penale që parashikohen nga çka miratuam dje në kuvendin e Shqipërisë. Rama u kujtoi atyre që shkelin rregullat ndryshimet në kodin penal, të cilat parashikojnë dëshkime të rënda në kushtet e karantinës. Nga e ardhshme, në bazë kodit ri penal, pasohet për shkelësit e rregullave pa përjashtim. Ama në radhë më të parë për lokalet e trimave të lagjeve që hapen fshehurazi, do të jenë të rënda dhe të panegocueshme. Kryeministri dha lajmin se të shtunën kur Shqipëria do të jetë plotësisht në izolim, të vetmit që do të mund të dalin do të jenë të moshuarit. Nesër, duke qenë se gjithçka do të jetë mbyllur për të gjithë, siç e kemi paraqitur, pensionistët do të mund të dalin. Jo për vizita, as për domino apo ulje shumë të rrezikshme në grup, po për aerosin dhe ecje në këmbë deri në orën 11 paradite dhe jo më shumë se me një tjetër pensionist, duke ruajtur natyrisht distancën e tyre të sigurisë. Zbutja e masave shtrënguese parashikon që në fillim të javës së ardhshme ata që janë në punë do të shkojnë me automjetin e tyre, me kushtin që nëse ditën e pasme të kenë vetëm një person. Lehtësi do të ketë edhe për lëvizjet me makinë për arsye shëndetësore. Javën e ardhshme ne do të autorizojmë edhe lëvizjen me automjet për arsye shëndetësore. Ama ky autorizim do duhet mbështetet nga një dokument mjekësor që drejtuesi i automjetit duhet ta mbajë me vete. Dhe edhe për këtë, leje marsi duhet ta lexojë mirë pasojën penale që vjen nga shkelja e mundshme. Nesër do të publikohet lista e të gjitha bizneseve që rinisin aktivitetin nga kjo e hënë, si dhe kategoria e subjekteve që do të hapen në 27 prill. Teksa njoftoi lehtësimin gradualisht të masave, kryeministri u kujdes të theksonte domosdoshmërinë për të qenë vigjilent, pasi sipas tij, situata nga koronavirusi mund të përkeqësohet në çdo moment.